Jadem më tutje, po eftoj këtu kampionin që celebrojmë sot, duke e parë në fakt, edhe me pak zili, se ashtu si shtë është bërë syri, syri keqë ty nuk ka qatë bën fare. Shqy që mirë se të vishë, tani ti e shumë i mbingarkuar. Tani, unë do të shtoj edhe një... Mundim mashtu.